Të shtunë në Real People. Këta janë njerëzit që çdo natë të fund vitit miq janë pjesë të tavolinave tona, ndoshta pa e kuptuar. E kapi. E kapi. Sa gjela keni dhe sa pula keni? 70 gjela, 80 pula. Ka një dyluftim të fortë? Për gjelat. Pa. Baldushkut edhe peqinit. Kush e ka gjelin më të mirë? Shiko, në gratë, nuk vërë në gratë. Shkërën të burë. A jetohet duke shqitur vetëm gjela? Ka qenë bëri pashë, valla. Ha, ka qenë apo jo, Bajame? Uf, uf, që atë themë. Po këta që janë vegetarianë, Bajram, këta që se hanë mishin, ju prishin punë? Mas bazë me gojmë në burë, me marrë e shosja. A të që ti pullë dhe gjeli, up? Real People, të shtunën, ora 18:00 në Euronews Albania.